rikthehemi sërish punimeve në kuvend, po diskutohet për administratën publike, vijojnë edhe akuzat e debatet mes deputetëve të kampit opozitar dhe atij mazhoritar. Në këto momente është ministra Pirteni e ndjekim. Një fjali të tillë që thot në mënyrë tekstuale këtë që ju sapo thatë. Përkundrazi, raporti thekson progresin e bërë jo vetëm në fushën e administratës publike, por megjithatë raporti thekson që Shqipëria në fakt dhe jo vetëm me larg se sa 2 javë më parë, Shqipëria është vendi që kryeson të gjithë vendet e Ballkanit Perëndimor që ka arritur të përthith më shumë fonde nga agenda e reformave për planin e rritjes, pikërisht sepse ka arritur të përmbush masat e agendës reformave për planin e rritjes. Do thotë që Shqipëria kryeson listën e vendet Ballkanit Perëndimor me 21 reforma të kryera, jo vetëm ligje ose gjëra në letër sikur se ju sapo i përmendët, por reforma konkrete përgjatë fushave duke filluar që nga shteti i drejtës, tek energjia, tek digitalizimi, tek përfshirja në shkollat tona të gjithë sistemeve të smart labeve, të cilat janë sot prioritete kësaj qeverie. Kështu që do t'ju lutesha shumë që të referohemi kur citojmë raportin, ta citojmë tekstualisht raportin ashtu siç është shkruar. Zonja Ismaili, keni fjala. Të nderuar kryesues e seancës, të nderuar kolegë deputet, të nderuar përfaqësues të institucioneve dhe të nderuar qytetarë që na ndiqni. Ju lutem kolegë, zonja Ismaili e ka fjalën. Më pas do ta merrni fjalën zonja Tabaku. Zonja Ismaili, keni fjalën. Levis do të lutesha shumë, ka kohë plot dhe për replika, me që unë e nisa. Edhe pas me dikush mund të kthejë një përgjigje, se jo gjithmonë ka arsye për të bërë debat. S'ka ndonjë problem të madh. Tani, unë nuk e kuptoj se si është e mundur që mos kemi as sy as mendje për të parë dhe kuptuar se sot shërbimi civil shqiptar ndodhet në një fazë të rezhvillimi. Një fazë që pasqyron transformimin e administratës publike nga një strukturë formale në një mekanizëm funksional, por edhe profesional. Një administratë që mbështet reformat shtetërore, por edhe procesin kaq shumë të dashur edhe të dëshiruar të integrimit në Bashkimin Evropian. Përpjekjeve të qëndrueshme të DAP-it, ky sistem është sot më i konsoliduar, duke garantuar merit, stabilitet dhe neutralitet politik dhe duke përfaqësuar një model të qeverisjes së mirë dhe të përgjegjësisë institucionale. Në themel të çdo reforme që ndërmarrim, pashmangshmërisht qëndron në punësi civil, profesionisti i administratës që mban në këmbë funksionimin e shtetit, që menaxhon politikat publike dhe që u shërben qytetarëve me përkushtim çdo ditë. Ky në punës civil, për të cilin flitet kaq shumë sot, është ai dhe ajo që ofron shërbimin cilësor. Janë ata që trajnohen, që kualifikohen, që gëzojnë mbrojtje ligjore për vendin e punës, një nxitje kjo e fortë për ta bërë punën edhe me më shumë përkushtim, edhe me më shumë ndershmëri. Nëse dikur punësimi varej nga ndërhyrjet në letrat e bakallit dhe rekomandimet, sot kemi teste, transparencë dhe meritokraci. Çdo kandidat përzgjedhet përmes një procesi të hapur, më të drejtë, por gjithashtu edhe me kritere të qarta dhe me të drejtën që çdo njeri prej tyre gëzon për ta ankimuar. Sot kemi pagat më të larta, kemi rritje të pagës minimale dhe jo vetëm kaq, por nga muaji janar paga minimale do jetë 500 euro, duke mos u ndalur në kaq në vitet në vijim. E pa perceptuar kjo dhe do ishte një ëndër nëse do i referoheshim një shifre të tillë para 2013-s. Mbledhjet e përbashkëta të Komisionit për Nisma Qytetare, Bashkëpunimin dhe Mbikëqyrjen Institucionale, por edhe të Komisionit për Çështjet Ligjore dhe Administratën Publike, është vlerësuar puna e DAP për modernizimin e administratës publike dhe zgjerimin e standardeve të shërbimit civil në të gjitha nivelet e qeverisjes. Është vlerësuar gjithashtu bashkërendimi me pushtetin vendor si një hap i rëndësishëm për të garantuar koherencë, profesionalizëm dhe transparencë në çdo nivel të administratës. Partneriteti midis DAP dhe institucioneve vendore ka sjellë reforma të dukshme në mënyrën si funksionojnë strukturat lokale më afër qytetarit, më efikase por edhe më të përgjegjshme. Raporti vjetor për vitin 2024 dëshmon rezultate konkrete. Për herë të parë është ngritur një bazë e integruar të dhënash për të
gjitha bashkit, që mundëson ndjekjen e karrierës së nëpunësve civil dhe evidentimin e vakancave në kohë reale. Një tjetër risi me vlerë është programi kombëtar i leadershipit, që ka rritur kapacitetet e drejtuesve lokal, duke forcuar etikën institucionale, llogaridhënien dhe komunikimin me qytetarët. Kjo është një qasje moderne ku vendos qytetari në qendër të politikave administrative, duke i dhënë kuptim të plot konceptit të administratës pjesëmarrëse. Të nderuar kolegë, për vitin 2025 dy janë prioritetet kryesore të DAP-it. Së pari, duhet të angazhohet në ofrimin e asistencës së nevojshme për njësitë e qeverisjes vendore për zbatimin korrekt të procedurave të shërbimit civil, dhe së dyti duhet të thellohet bashkëpunimi i ASPAS me institucionet homologe, autoritetet të tjera dhe rrjete me ekspertizë në fushën e trajnimit të sektorit publik në Bashkimin Evropian dhe më gjerë. Një administratë vendore e aftë dhe profesionale nuk është vetëm instrument për ofrimin e shërbimeve cilësore, ajo është përfaqësuesja më e drejtë e procesit integrimit evropian, sepse tregon një praktikë se si funksionon një shtet me standarde, me transparencë dhe me besim publik. Në përmbyllje, Komisioni për Nismat Qytetare, Bashkëpunimin dhe Mbikëqyrjen Institucionale do të vijojë të ketë një rol aktiv në monitorimin e zbatimit të rekomandimeve të Kuvendit. Ky komision do të mbetet një ur bashkëpunimi ndërmjet qeverisjes qendrore vendore, por edhe shoqërisë civile, duke inkurajuar transparencën dhe përgjegjësinë publike. Viti që vjen do duhet të jetë viti i konsolidimit të partneritetit midis institucioneve, administratës dhe qytetarëve. Vetëm përmes bashkëpunimit, profesionalizmit dhe ndershmërisë institucionale mund të ndërtojmë një administratë moderne, të hapur, evropiane dhe në shërbim tërësisht të qytetarëve. Lidhur me një raport i cili në gjykimin tim po besoj se këtu bijem dakord gjithë, është ndër më të rëndësishmit që ka dalë, fatmirësisht, dhe ta lexosh një raport të institucionit më të rëndësishëm të Bashkimit Evropian që lavdëron vendin e të vi hidhur, mua më vjen keq që për herë të parë e kam dëgjuar sot në këtë parlament. Lidhur me këtë, unë do doja që ta mbyllja me disa fakte të shkruara pikërisht e zezë mbi të bardhë. Në raportin më të fundit të Komisionit Evropian është vlerësuar se reforma e administratës publike në Shqipëri është e mirë kornizuar dhe në zbatim. Dhe se si mund të ndodhë që të mos të ndani dot, se kur është momenti që ju duhet dhe mund të bëni partiakun, e kur është momenti që duhet dhe mund